Përshëndetje të gjithve. Sot kemi miratuar një sëri vendimesh në mbledhjen e radhës së qeverisë. Kemi miratuar një vendim të rëndësishëm sa I përket dimensionit europian të arsimit lart, pikërisht marrëveshjen që bën të mundur hapjen e degës së Kolegjit të Evropës në Tiranë. Hapja e Kolegjit të Evropës, kampusi I Tiranës, do të jetë I treti pas Brugjit dhe Natolinit. Jo vetëm që shënon një partneritet strategjik të Shqipërisë dhe institucioneve europiane, por nga ana tjetër I hap mundësinë studentëve, profesionistëve të Shqipërisë, por edhe atyre të rinjve të Ballkanit Perëndimor edhe më gjerë, për të studiuar në Tiranë në degën e Kolegjit të Evropës. Dega e Kolegjit të Evropës në Tiranë do t'i hap studimet për ciklin e studimeve në 24-25, pra në këtë vit akademik. Qeveria shqiptare është angazhuar që nëpërmjet kësaj marrëveshje të iniciojë gjithashtu edhe të gjitha ato aspekte që kanë të bëjnë me ndërtimin e kampusit të Kolegjit të Evropës dhe gjithashtu do të mbështesë, pra angazhohet të financojë deri në 5 bursa vjetore për studentët shqiptar. Sigurisht kjo është një ngjarje historike. Për herë të parë një filial I një kolegji prestigjioz hap degën e tij në Shqipëri, jo vetëm për çfarë do të sjellë ky kolegj në aspektin akademik në Shqipëri, në funksion të vizionit ton për ndërkombëtarizimin e arsimit lart dhe për dhimin e programeve tona përsa I përket hapjes së filialeve të degëve të universiteteve prestigjioze, kampusi I Tiranës së Kolegjit të Evropës do të vijë duke sjellë dhe standardet e njëjta të Kolegjit të Evropës së Brugjit dhe Natolinit dhe duke u bërë pra vendi I tretë që hap këtë degë. Sigurisht që është një oportunitet I madh për studentët të rinjt, profesionistët në Shqipëri, por edhe për ata, siç e thash, të rajonit, edhe më gjerë, tashmë aplikimet pra për sa I përket raundit të ciklit të studimeve 24-25 janë realizuar, vetë rektorja Mogherini I ka shpallur pak muaj më parë hapjen e pranimeve në ciklin e studimit. Ne do të vijojmë të jemi të angazhuar për sa I përket realizimit të gjithë aspekteve që kanë bënë me procedurat dhe funksionimin e këtij kolegji, pra të kampusit të Evropës dhe sigurisht që edhe në aspektin akademik, por edhe si një lajm për të gjithë ato prioritete absolute që ne kemi vendosur vetes sa I përket ndërkombëtarizimit të arsimit të lartë, kjo është vërtet një shembull dhe një shembulltyr e këtij vizioni që ne tashmë e kemi konkretizuar me këtë projekt pra dhe me hapjen e degës së Kolegjit të Evropës në Tiranë. Eksio Lasheu nga Euronews, zonja Manastirliu, a ka një përgjigje e ministria që ju drejtoni për atleten shqiptare Luiza Gega, e cila ka deklaruar pak ditë më parë në Euronews se nuk ka marrë nga qeveria shqiptare tre shpërblime pas rezultateve që ka arritur në garat ndërkombëtare. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Ne, qeveria shqiptare, Ministria e Arsimit dhe Sportit, është tërsisht e angazhuar në mbështetjen e sportistëve elitarë, E kemi treguar jo vetëm për kampionen ton, për atleten ton, Luiza Gegën, mbështetjen sa I përket të gjithë atyre aspekteve të shpërblimeve në sistemin ton të shpërblimeve të miratuar në strukturën që bashkërëndon pra ato kriteret ligjit sportit dhe kriteret e përcaktuara në sistemin e shpërblimeve, për te I shpërblimeve sportistët tanë, si kurse është edhe atletja jonë, Kampionja jon, Luiza Gega, janë gjithashtu edhe të mbështetur nga të gjithë aspektet që I përkasin, jo vetëm ligjit për sportin, por edhe si mbështetje direkte në trupën e forcave të armatosura, me gradën e përcaktuar, dhe gjithashtu ne do të vijojmë që ta mbështesim për garat ku ajo ka rezultuar, pra dhe ka patur arritje të larta, për gjatë vitit 2022-2023,
kampionen tonë, ne kemi mbështetur për arritjet e saj në garat ballkanike, europiane, në 13 pra mbështetje për këto gara, shpërblime, dhe sigurisht do të vijojmë që ta vlerësojmë siç e kemi vlerësuar gjithmonë. Mos harojmë që këtë vit kemi edhe lojrat olimpike të Parisit, ku janë duke u përgatitur, dhe për ne mbështetja edhe mbështetja në përmjet shpërblimeve, por edhe në përmjet të gjithë sigurimit të kushteve lehtësuese për përgatitje në sportizve, është një prioritet absolut, dhe sigurisht që do të vijoj kjo mbështetje dhe vlerësimi për ta, edhe për Luizën në rastin konkret nuk do të mungoj. Fiorella Beleqi, a 2CNN. Zonja Ministra, a kemi një shifër, sa është numri studentëve të cilët kanë ndjekur degën e mësuesisë dhe sa nevojë ka sistemi arsimor për mësues? Pyetja e parë dhe pyetja e dytë, duke referuar pikërisht të kësaj qasje, sa degë janë mbyllur për shkak të mos frekuentimit të studentëve për këtë vit? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Mësuesia është një prej programeve cila ndahet në disa degë studimi, duke filluar nga mësuesit e arsimit fillor, tek mësuesit e shkencave natyrore, shkencave egzakte, tek mësuesit e shkencave të përgjithshme, ato shoqërore. Për ne ka një rëndësi absolute të mundurit e të ruajturit pikësparit të burimeve tona njerëzore, të trajnuarit dhe të edukuarit e tyre në vazhdim, por edhe të krijimit të kapaciteteve të reja të mësuesve. Ndaj ne tashmë prej 2 vitesh jemi duke aplikuar programet prioritare, ku synimi i programeve prioritare është pikërisht mundësia për të vendosur incentiva për programet të cilat janë më të riskuara, pra nuk frekuentohen në masën që ne do donim të frekuentoheshim për arsye të faktit që kemi nevojë pra për këto programe, sikur se janë shkencat egzakte, shkencat në tërsi, matematik, fizik, kimi, apo edhe programe të tjera të mësuesisë të nevojshme, kemi vendosur që duke filluar pra edhe ky vit të jetë me skemën emiratuar në qershor të këtij viti për sa i përket mbështetjes së programeve prioritare, duke dyfishuar numrin e mbështetjes për atë studentëve të cilët kanë zgjedhur këto programe prioritare, ndërsa këtë vit duam që të ridimensionojmë këtë skemë për t'i dhënë një fokus të ri mbështetjes së studentëve, por edhe prioritizimit të mëtejshëm të programeve, duke përmbyllur jo vetëm dhënien e bursave sa paga minimale, apo si pas vlerësimeve që ne jemi duke bërë për të ridimensionuar edhe shpërblimet dhe bursat për studentët që do të zgjedhin programet e mësuesisë, por edhe për të mbyllur ciklin e punësimit që për ne është shumë i rëndësishëm. Përmbyllja e ciklit të punësimit do të thotë që pas përfundimit të ciklit të studimeve, menjëherë të jetë i vendosur pra studenti apo mësuesi që do të përfundojë në vendin e punës, duke vlerësuar këtu edhe mundësinë e incentivimit për shembull për shkolla të cilat janë në largësi nga qendrat e banuara, pra ato urbane, dhe për mësuesit që shkojnë dhe frekuentojnë apo që japin shërbime në shkolla në zonat të thella dhe rurale. Faleminderit.